Dashuria fillon duke u kujdesur për më të afërmit. Rama, mesazh shqiptarve. Dashuria fillon duke u kujdesur për më të afërmit. Me këtë shprehje të Nën Terezës e ka nisur mëngjesin e sotëm kryeministri. Duke marrë shkas nga situata në fjalë, ku sot ka nisur dhe shtet rrethimi tregtor në Tiranë dhe në Durrës, në kuadër të masave kundër koronavirusit, kreu I qeverisë vjen me mesazhin sensibilizues. Prej ditës qeveria I ka bërë thirrje qytetarëve që të kufizojnë lëvizjet për të mbrojtur veten dhe familjarët e tyre.